Agencia shtetërore e kadastrës në Durës ka pezulluar aktivitetin e saj me persona në sportel. Shka i këti pezullimi është bërë fakti që një nga punojset në sportele të shërbimit të kësa agencie rezultoj pozitive me COVID-19. Për këta rësue, ambjendet brënda ju nështruan dezinfektimit, ndërsa është pezulluar puna dhe në një vendim të dytë. Në këto institucion janë marë 32 tampone nga persona që kanë patur kontakt me punojse e infektuar dhe janë në pritit të rezultateve të analizave. Burime pra në institucioni bëjnë me dje se infektuara ka patur të infektuar prindrit dhe me ndohet se e ka marrë për tyre virusin. Përfajsuës të Ministrisë së Shëndecis dhe asaj të drecis, kanë më bërritu pra Agencisë së Kadastrës në Durës, ku do të marrë një vendim për i filimin ose jo të shërbimeve për qytetarët. Aktualisht, këj agenci ofron vetëm shërbimin online dhe në një urdër të dytë në varsit të përgjigjeve të analizave.